Disa makina, pjesë autokolonës së guvernatorit të Minnesotës Tim Walz, u përplasën pas ditën e së hënës në Milwaukee, ndërsa automjeti i kandidatit demokrat për zëvendës president nuk u përfshin atë aksident. Në makina që u përplasën, udhëtonin ekipet e medias që shoqërojnë Walz gjatë fushatës. Gazetarët thanë se automjeti i tyre ishte goditur nga pas, ndërsa makina u përplas me atë që kishte përpara. Ata raportuan se një antar i stafit të tyre mbeti i plagosur, ndërsa kishte thyer krahun. Kandidati demokrat, duke folur gjatë takimit elektoral, tha se aksidenti kaloi me disa lëndime të lehta. Kemi folur me stafin dhe ndihemi lehtësuar. Të gjithë janë mirë, u shpreh ai para turmës në Milwaukee. Walz falenderoi shërbimin sekret dhe zyrtarët lokal për reagimin e shpejtë. Kamala Harris telefonoi kandidatin e saj për zëvendës president për të mësuar rreth gjendjes së tij, tha një zyrtar i shtëpisë së bardhë, ndërsa vet Walz tha se ai mori një telefonat edhe nga presidenti Joe Biden. Për ngjarjen reagoi edhe kandidati republikan për zëvendës president, JD Vance. Shpresoj që të gjithë të jenë mirë, u shpreh ai.